Presidenti serb Aleksandar Vučić ka thënë se do ta zgjidhë çështjen për serbët që kanë pasaporta të lëshuara nga Drejtoria Koordinuese e Ministrisë së Punëve të Brendshme të Beogradit pas liberalizimit të vizave për Kosovën. Në ditën e nënshkrimit në Parlamentin Evropian, BE bëri të qartë se liberalizimi vlen për pasaportat legjitime të lëshuara nga institucionet e Kosovës, por Vučić thotë se për këtë do të flasë me BE-n dhe se do ta zgjidhë brenda 8 muajve. Është duke u diskutuar, nuk mund t'ju premtoj sepse nuk është në dorën tonë, por besoj se do të zgjidhet në 8 muajt e ardhshëm, ajsa kemi kohë. Pra, kemi kohë deri më 1 janar për ta zgjidhur problemin dhe besoj se do ta zgjidhim, tha Vučić. Si shkruan mediumin e gjuhën serbe, Kosev janë rreth 80 deri 90 mijë qytetarë serb të Kosovës, të cilët ende përdorin si dokument udhëtimi pasaportën e lëshuar nga Drejtoria Koordinuese e Beogradit. Ka pothuajse 15 vjet që Serbia lëshon pasaporta për serbët e Kosovës, por që janë të ndryshme nga ato për qytetarët e Serbisë.